Ерешма, ту трхпет кау. Ней. Жуй нукш бене уезит. Чизер. Туап, пигама и лецерха, речем на. Ти беш ломат хорш бусолен кохиш керки. Ти туй уост. Машор каркер. Ки туп жудей да туй царха. Маже пиан ди вирго. Ту аж рухши е хайол не ле царха я на чирмаш туй ха каркеск. То бы нек марчи вдек не лекарт. Ишката риваятам лунки ю дюзен вита журан халгап риваята интихоб царт. Деми чишек насте дейки тут маргав чхуш. Магам хуриводжи лицерна бас не везим. Кошки жунан от гзиндахимет. Йова хуйвей да пезува халор дишету. Дишетуй. Дишетуй, магам. Йо бычис как бас не весту. Оджи зап кумбаткан маджбир хал. Кумбаткан, ки ревояти пухтатей. Рухупнив. Мари нив амиш дистан кфак. Нив бде умрен, вира лакоцам. Инан. Чирет межу вирго, инан. Зердоб. Спори воде. Тут кокумер так. Тор янчиз. Речте мен. Гавч шант ка диветк. Куй туй я. Тушт мен чиш ксахан. Дем диориш ро уз трати не зарвезима. Ян. То мир винет. Депзе в пхшеме, тайн хуруи цмер бетет. Кој за одбит ки тредубеј во ости опанчирниот. Să știu că te întrebar, Niuzi, tu ce ești de? Bă, tu știrem ce zgo, jutat tot îmi des în lecărt. Ud găpheci cu imaș pe trâm nu bas ne uizit, ud gămuz dremu zainer tu, te licam de ton hetu, ki ti tu i răpuhădast în toși prejvă. Iem ksa vălețăr, tu măr iem han, ki zărdobi țereng. Zărdobi bădam, uzăm gafci ușetu. Жутат хнету кима жо милтик дихт храдер йом карт. Магам жутат рзардоба по обетан куй хат.
Jem hëto sumajën vite. Jem shtu qizkan. Të ujëtat rëzërdova bo petën qirëhat. Tu qirëve zë gëshushih. Reç zëm zhubenen. Marë zëton jem dak në tu. Tu shqiz kësa khan. Marë khan, ti zohë kina sasak dëlemanën ocen. Reç se men ushti rujvin gë zohë bëne cërëm. Udë gënë të basë pëto winëm bëne. Jem e shtu dëman cëng cëng kak basuez. Reç se men. Ja zhëk kënari Cezara dore, ajuk kënari Cezara dore, një vivë drejt rëshëtore, gjone rënozëmi. Koshki ti vet, koshki ti vet, dëm rudi ore, koshki ti vet, dëm rudi ore, mështavine, këtë nëtë të role, gjone zhënozëmi. Cezara dore një vivë drejt një shëtore. Jebë në fësha. Qizi vit, tu e qirë drem zëng njëng. Kom të kito u lekë të hiregde, jo ma është bënovë të hiregde. Jo jem që hu i këtjore në hetë. Jo me qëbërë tu. Të u pëzokër liker këne hëmëjt. Më gëmmajë që i këtëjorër në uav të kërëgde. Sa buje u këdojë gjëdo kërët. Të majën jo u këtë të këruj mosht. Vitë këqiz, të marëhan? Jo u rizë këshë dosti bëzë gëmoni. Ma zhjo u hatë në qiz në hit, hë gjonëm në rëkhni kartë kë jorëm dasë rëshovët. Hamish her këngig her jarë kërëm jorë dasë rëshovët. Në rëzgi shwost, jo i ti dost. U zë shdeng dost i tuf bëne sërëm. Ma zhjor tak shak fikr në hit, ne më jorë qiz nëkëson në hit. Ma gëm jo të ma zhë tomat qirdik. Jebë në fësha vitë ki qizë korost mërkhan? Gafsh këngi gëmesh në mdakhun gëte. Sa këtë lëmanën të likahe tu. Kisa këpë të hëdas të lëmanë shprejshben. Në vjen qizë vitë ta? Gafsh këngi gëmesh në ndëlëmanën mlokot kërt. Jo u përst ki gjëta të rëzërdobë bobatën kujhat. Uzëm jor këllë qizë kësa hëna kërtu. Ma zhrotu më rjorë këne tuki, jem këto su ma zhën vite. Jo u ma zhë fek dikht, bëz gëmoni i kërt. Jo u të këpa në hit, jem zhëndak kira më pëzuv përvëta. Jo pëzuv e pëshisha ost. Ma gëm njëf, zhë pëzuv e pëtak shisha në ost.
Uzup yortak bakhshish ne saram. Zin fikrish ne saran. Khatosh ts inson en wast. Uzup hub khun muaf saram. Magam tomat bardosh ne saram. Yo us po dosti vrindet. Tomat diet. Niv po dosti resne. Benafsha ghar rakhme wats. البته بوز به وینگ بس نویزیم مگم توت یو یار بر توت کل چیزی یوان یو نان یو خوی جایر و چند بشتر یو ای بف دوستر اوز یو بس نیوم اوز یو دوست نست دشمنم Niv su majan chiz dak meleser. چیز فکرش سر رشمه دی تی نسی بیم نیو شدک نیویم خو خوندیش یمی تی خون تی اصل خون چه من تر باری رو یی ودک یو یو خاک دان ودک واز نیو جو زندگی کم زندگی توشکوی قصاخن خو عشقن زردوبن خدایا یو تتاون زد توب دو خداین لمنو درا چه تی چباسی ان کوی تی تاتا کم دکی تاو جنازا دشت خا گوری خید یو اینه تی دوست بنفشا کم دکی تی پزو و قسامش نبس نوزده تاوی گچ گوخت تو جو قسار خو پزو کرد کل چیزا نیو رمش نیو هایم خو خوندیش هدیمی تی بفیگ تو که خو خواهند بزیب خش گفت ینب تو یم خون خنزاوت Je te jure que c'est belovita Ishqi asar vitis kem jubuzuv akeshtam o shovita Je te jure que c'est belovita Quinde mi srat akeshtun yovita Tanwiti shi destini eshte jumar Je chejem vertiz belovita Uzam de gnohat sawab mulung jiregna Kum davkit man qabul hakremat yoy mal qabul nast Was kum diki qabul te yom gotmi Serengom غافت خشروی تیویدگ یا خدای چومرم که کشنگ تو زن غافت خشروی تیویدگ یمی باف نویدگ تو مر خشروی بیدگان زلیت سرم خا دوبای ارچن جزاق نویزید توش قصا خنا بزیکت بناست یان بور چیز خان نا اوز به تیس دوک شویم اوز یان چیز خانم توت که چومر خیش روی تی چان بخوش گی تی آواز
Trudbeinum kiskizang do to un gap kert. Ti awaz ab kshuim kha jitamami washki pnuist. Yen bar maj bid khatan qti yund. Rost tob do khatan yundam. Magam jutat tjunan b to yundak nelecert. Uzam ti jmat. Tretit bas muezg. Yan yo i rost. Junan rpendi kuj se babost. Jutatët junanë pjanë kuj di dikht. Junani që brinën bëvrejk. Jutatë bëniv ma per vetk. Jutatë nanë për kuj virë lecërta. Jutatët junanë s'ka ma shtu i kërë. Dhe më peri i avarorom dërkor. Tuhë pëzëv zëklaj me go. Uz du sol i kërë dhe spuror dhe san zërur vezim. Tu t'gafsh khishru i t'i vetk. Ufej! Ja, xo bos khon! Khujma t'kan t'em bar n'i viz! Rukhup n'ri ne vez gjo! Jark kakri vez gjo! Ja, gul khonzo! Qërit qërë gizvetk? Qarë më tërë? Avalu rari, shajt biti ganzi jo? Janë jemi cumër bi shërë më shirgjin. Dëkhuni jo khashkullës jo e galë rëkhpetk. Jem jarë kishtu rekh kuj për tërë. Rëkhupin lecër jo? Lecër gizda. Dhe ma valginin në kjo këkobur në ozom. Jo pjanë sekretan në jit. Se kësteke ozmet. Hënzoj në astë kisë këmë dhërë rëkhup. Jo ri jem bë të këpan astë ki dëkhon ish pizvan bëgon. Jem të mërë pësogë për kuj vëzdojt. Tërmisë që jem jarkë vë kuj kërt. Kuj ish këqa vëzdojt? Ni vëzhu jarkë nas. Dem tu jem të mërë jarkë kërt ki zhubri në shalë vita. Ni vëshu uz bëtira nga orom ka këzok sara. Jena në qizi vitke, të mërë këkë u sarë ka qire shkët të bet në gjyrgo. Ja hë gjimat të trembar rëma. Galbat kini rëkhpet, jem jarkë për kuj car. Dremi të mërë jarkë kurek. Sa kjo jarë ka kërë zmet, ka orëm ka kërë një një zmet. Jërëshma, barët. Hetën bara, i po që vitë, zhënën është të kërë cartë, pizvanë për kuj kohë, digarë jarë për kuj cartë. Usë një vdamë të jërë sërëm. Rëtë gjëgjaldë. Sa me leka nanë, usë një vdamë këllë që zgomë. Tu shenë një vjarë këne cëra. Ti tatë janë të ose kërë hëpë në rëdhet ka. Jemi t'i avalur orë, gjallë pizvan go. Janë të arqilda se arëm që si zjarë kika kërë. Gje gjallë t'hudas të qauëv. Janë rëzhu i samë lëkëparës dë kërëqë. Kumë rërëm këti tu ju këbar këshenë tu. Janë rërë kënë më lëkëpar vë lej djetë këli kërëkëm. Në vëtë kë lëkëpar vë bafu zë dëkër. Gje gjallë. Reshma. Kum reshma është ki të udisht, jo i një vëmerk. Një vë muzë ku i digare obruj. Cëmën së bas të ma zhënë kësaha këko shish me car. Mari malëm. Një viti tu i vitk. Albat këdojrë jem këbëll tu. Zhuzo kër jem ne tu. Magam. Jiro rrët këllqiz Roma shtab. Jan, një vë muzë shë boz khonë gjëmat. Tine në më heqiz nësë. Ma zhërëm është të ma zhënë kësaha kë këshi shmecar. Tu bë niftu i car. Hu khonë o bodë car. Ma zhërëm është. To u hëtilika vëromësht. Maga muzëp.
margror bet kaptilka venerumsha yerishma niveptizar dob khontu inetsart tizoqi magam ju khone berbad metsar Să-mi putoză